Me cigare. A bën me hi me cigare. A bën asë. Qëre çfarë llokëm, çfarë busi është. Jo, jo. Hajde besh një tinë. Hajde vëllai, ma ka doli gajret bre burr, gajret që. Nuk ki me cigare, o vëllai jam. Nuk ki me cigare, këtu me ta prish kerrin. Hajde! Po, që të ku kam zjetë, ha? Ju përshëndetit e tonë nga zemra, tash i shikoni këtë video. E kena këtu Asimin vëllon ta më të mirin botë. Ky është Agimi, Agimin e njehni. E ky për mas është Rasimi. Ajde, po dorëm që të të vesh për qef, tash të qesën pak dorëm shëtitë me vëllon temin. S'pas ka gjo ma mirë njëri se më shëtit me vllaznit vet. Edhe kjo është e vërteta. Ju përshëndetem, ka nuk që të përmas, si shenë gjermon nuk kalon. Është mirë, s'po vjen, po që me botash. Mos se vetë të kallzë vetë. Shike, a po do këtë mirë ty? Jo, s'po kam. O, lësho klime se mytë, ku se soj, ftoft. Sot të ka kjo kerri të nxehtë o burr. A si ma ki nxehtë më? Loja me dhe kerri së në bas gjepi nxehtë. Po. A mo shumë nxehtë e pas ke burr, kerri, gjetë që gum. Dhe më thonë edhe herë ju përshëndetje tonë dashamirë, Rona, shok, familje. Jena me Asimin, jena të donë qytet me ekstra me donë me pi diçka. E kena nxirë për spitali sot në sabah, në nonë. Jena ardhë ekstra me Agimin. Edhe dhe më thonë dhe në 6 në aksham është këtu. Në 6 duhet me shumë dorëzu për në spital. Edhe nesër apet e morëm, dhe në 6, ta ishin mos punë. Në tonën një nisin, një nisin ato, senat e vetës që kemi po. Kështu dy ditë i kena nxirë. E për ata ju përshëndetje tonë, se s'po më ja këta ishte njove, po, qështu është puna. Kështu si carë, vesh, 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 kjo ka Ky vëlla më bo francez tash. I love you, my brother. Përshëndet ishte, vesh pak. Ta u kësha zemër. Përshëndes. Tonë dhe Edhe kjo është e vërteta i dashur publik. Ju përshëndet vloja Marsimi krejtve. Shoqnia Rona popull shqiptar, publik shqiptar, onë onë botës. Po po ju kallzoj drejt, si mirë s'po vjen si më kanë qitë çtu për mas, po çfarë me botash. Llogaritë tjera si babën e kanë qitë këta dy për mas. E ku po. Po si veni jam në male vazhdo përpara qysh. O shumë mirë, kur ma mirë së vonë. Jam shumë i kënaqur, e kena la, e kena rrugë, e kena hidis, e kena vesh. Shikoni që kena bërë. Që vlogën jam kësha zemër. O vlogja më mirë, po ta dyshë po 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 që. Isha vlogën, she. E kena la, e kena vesh, e kena hidis. Une e kom la që ky i vogli e ka rru. Ajde! Ja, rruj vlotë jam, se jo, më bëndi se kom rru. E, Shyqyr që ki, që ko vllazën. E, me vllajë. Se mos me rru vllo, do, se mos me lo. Vllo. Është kënaqësia jam që jemi të zëtë e lojmë. E veshëm, e i disëm. Edhe me emër Zotit do të bëhet mirë. O po vëllai, mos u bë merak se sheti. Mrena një muj dite, ki mos u ditë vetë. Edhe ngoni mirë. E bëj publike. Sa ti kom thonë, po qiquhet mirë, rregullohet deri 50 euro kom e blejnë kjo. He, do shi këtë po të them. Publikisht po të pasha omën. Jo, vëllai. Shishirohesh, veç jep veti vullnet, deri në 50 euro do t'ja blejnë kjo, se kom. Inshallah veç të kom se së vija s'kërë si më zemë. Edhe krejt, qa ko vëllai i kemi bashkë. Jo, vëllai, Pasha babushin. Po, Kur për jetja, e këtë nëmë se të po kom një. pasha zoti po. Që që po tënë? Nëse po po që më Qysh? Po kam se që të osë, rajzë, është, indi. E bëj publike. Të nolë ato më, që të vrit. Nuk se ka vetë se më sforcohet. Prit, prit se po vi me ty, pra mos shko vetëm Arsim. Arsim, prit. Se po vi me ty, prit. Jo vetëm. Prit, mos ec vetëm, ju. Prit, mos dil vetëm kështu. Sheta tonë shetitje pak. Ku të më shku? Bonkë ka? Bonkë, Po. Po shkojna në bonkë me vllo tani, po këshyrim qa kena, qa kena. Parkirate që ato t'i kom pro. Mos dil vetëm. Ju përqafoj shumë po dalje.